Njësia e re për antikorrupsion dhe anti-evazion është në krijim e sipër. Kështu konfirmoi ministri i Brendshëm Sander Leshaj pas takimit në prefekturën e Vlorës, ku adresoi problematikat e rendit dhe sigurisë. Leshaj tha se lufta kundër krimit nuk do të ketë kufizime gjeografike dhe do të shtrihet në të gjithë territorin e Republikës. Njësia është në krijim e sipër, kështu që nuk mund të them se si do të jetë trajta përfundimtare e saj, por bëhet fjalë për krijimin e një strukture e cila do të adresojë dhe theksit e çantë krimin ekonomik dhe korrupsionin, dy fushat të cilat meritojnë qasje të re. Lufta kundër krimit nuk ka kufizime gjeografike, ajo do shtrihet në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë. Ne sigurisht mendojmë dhe besojmë fort që mbështetja e policisë është mbështetje për qytetarët dhe ne do të vazhdojmë ta mbështesim policinë në mënyrë që ajo të ketë të gjitha atributet për ta plotësuar misionin e saj mjaft të ndërlikuar dhe të vështirë. Duke ju referuar rendit dhe sigurisë, ministri Leshaj tha se situata jo vetëm në Vlorë, por në të gjithë Shqipërinë statistikisht është më e mirë. Pavarësisht kësaj, sipas Leshajt, mbetet synim që të shtohet intensiteti i punës së policisë dhe strukturave të tjera për ta përmirësuar më tej rendin dhe sigurinë publike.